Në Stambull ka ndodhur një përleshje e madhe midis qindra njerëzve dhe policisë turke në protestë për rritjen e numrit e emigrantëve ardhur nga Siria. Sipas raporteve të policisë janë sulmuar shumë dyqane dhe makina të cilat kanë përfunduar të shkatruara. Ndërka që protestuesit në bandin në duar slogane anti-siriane, gjatë përleshjeve, pes vete janë dërguar në spital. Turqia një e si një vënd që ka strehuar rreth 1.2 milion sirianë, cilët kanë ikur nga vëndi tyre të për të shpëtuar luftrave atje. Autoritetet turke pohuan se do të ndërmarin politikat e reja për strehimin e migrantve nga lindja e mesme.